Ndërkohë e di që jem mësuar me i këshillu gjithmonë krejt pacientat për sëmundjet zemrës, unë do doja një këshill për pacientët që kanë kryer një intervenim, nga intervenimet që përmendëm dhe që munduam të këshillojmë, çka pas atyre intervenimeve, një këshill pak më thjesht qartë që ta marrin si vëth në vesh, që themi na. Me para nuk është fundi botës që kanë bërë intervenim. Po. Dhe shumicën e herët në qoftë se intervenimi është bën kohën e avokatit dhe ka shku gjithçka mirë, ata janë jashtë shëndoshë, duhet me kthy jetës aktive. Duhet të kenë kujdes me ndru stilin e jetës, sepse stili i jetës ndoshta ka qenë ajo arsye pse u dash me vojë intervenimi dhe mos më të ndodhë një reintervenimi tjetër. Pra të jenë strikt sa i përket të faktorëve të riskut për sëmundjet e zemrës, të largohen nga duanpirja, nga mos kujdesi për tension, mos kujdesi për diabet, mos kujdesi për dislipidemi, alkooli i tepruar, jeta jo aktive, gjitha këto duhet të largohen maksimalisht, domethënë të jetë kujdes strikt dhe të bëjnë një jetë të shëndetshme, të jenë falënderues që ka ndodhur një fatkeqësi edhe ata jetojnë sot shumë mirë. Patjetër që duhet jenë në mbikëqyrje të një kardiologu, ata sepse her pas here duhet më përcjell që mos më ardhi deri në një reintervenim akut, pra nëse ka nevojë më bëj intervenim elektiv që është shumë më pak komplikime se sa te akuti, dhe shumicën e herë unë i them shpesh pacientëve të mi, të cilët ka kalojnë kështu që vazhdo jetën sikur ke jetuar përpara. Po çdo 6 muaj duhet vinte te mjeku i ty në kardiolog. Me vizita sa më tralla, nëse s'ki të lashe sa më rrallë te kardiologu, mirë po jetën, domethënë rekomandimet tona mi përcjell me përpikmëri. Në kontrollat rutinore ju kërkohet edhe analiza gjakut edhe eho edhe kretë që të menaxhohet situata. Po, varsisht domethënë nuk është një thjesht një vizitë konsult. Një individuale domethënë janë varsisht për gjendjes pacientët, mirë po analizat rutinore pra bëhen edhe te pacientët të klientët të cilët s'kan asnjë sëmundje, lemur ata që janë smut, pra duhet patjetër të jenë kujdesshëm për jetën e tyre. Unë shpresoj që jemi mundu të paktën shumicën e përgjigjeve për sëmundjet, sepse janë intervenimet më të shpeshta. Ndoshta ka dhe intervenime tjera që unë kom haru me të pyet, po prap se prap është aty. Stili jetës, ushqimi, largimi nga duhani, nga alkooli, nga stresi, po e themi doktor Artan, sepse na mund ta themi, po nuk mund të largohemi, sepse është një dinamizëm që edhe ju vetë si doktore përjetoni. Puno para dite në klinikë universitare, puno mas dite në klinikat private, pacientë shumë të cilët kërkojnë domosdoshmërisht me ju taku dhe ju keni stresin e familjes, dhe me thonë, nuk është diçka që mundemi me njanu, jetojmë me ta. Po të paktën prehitjera. Realisht, ndoshta nuk pajtohen ata që merren me stres se s'mundemi me njanu. Do të thotë ndoshta duhet një thirr ata, realisht stresi është shumë i rëndësishëm. Dhe neve si mjek konsiderohet si faktor risku veç të qenit mjek, sidomos kardiolog, sepse kemi një stres të theksuar. Për shembull, dje ishte një pacient edhe tha kam stres shumë se punën e kam qashtu, çfarë punë e bani, biznes e tregoj. Thash asnjë nga klientët e juve nuk vdes, apo? Po. Tha jo, thash mund vdesin klientat, domethënë unë kam stres shumë a shumë. Pra çdo punë është me stres, dikush stresi është edhe individual, mirë po duhet të kujdesem shumë që të vrapojmë edhe në bazë këtyre metodave të largimit stresit, domethënë mos harrojmë jetu sa të jetojmë. Pra jo vetëm puna.